Prokuroria e Tiranës kërkon masën e sigurisë arrest me burg për Alban Voglin, presidentin e Kastriotit, pasi ai ka goditur për shkaktet e tyrës dhe ka plagosur rënë me dashje gazetarin Eduard Ilnica. Gjatë dëshmisë së tij në polici, Voglia ka mohuar autorsinë e dhunimit të Ilnicës duke sqaruar madje se asgjë e njeh gazetarin. Nesër në orën 10:30 gjykata e Tiranës do të caktojë edhe masën e sigurisë ndaj Voglit. Gazetari Eduard Ilnica u dhunua mbrëmjen e SHN-s pranë një lokali në afërsi të Zogut të Zi. Ai është goditur nga disa persona. Ilnica i tha policisë se dhunuesi i tij është presidenti i Kastriotit.